kryebashkia që do vënë në një investim është rruga e Myltes. Rruga nga këtu për dalë Bregdet. Është turp dhe duhet ishte bërë, por do të bëhet. Po përpiqet ta lënë pa rrugë, të shkatrojnë turizmin. Lezhë burim par financimi, burim par jetese ka turizmin. Bregdetin e Talës nuk ka një tabelë ku thotë ktheu për shkun Tale, plazhi Talës. Dhe nga këtu duhet fillojë ndryshimi, nga këtu kjo qeveri duhet marrë rrokullimin. Është turp që më mërzot në 2023 njerëz që dënohen pse menojnë lirshëm, pse menojnë një zgjedhje të lirë. Çarkoj Lezhë.